Go, ditën e tjetër rasti dhënies ndihmë për kalim të palishëm të kufive. Kape duke transportuar, shtitas të huaj arrestohet në flagrancë shtetas dhe shpallet në kërkim një tjetër. Në kuadër të planit operacional Joint Action Days, iniciuar nga Interpol në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor për luftën ndaj trafikut të qenieve njerëzore në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Pogradec bën arrestimin në flagrancë së shtetasit im 40 vjeç banues në fshatin Drithas Maliksi dhe shpallën në kërkim bashkëpunëtorin e dyshuar të tij të shtetasin SB 23 vjeç banues në Maliç. Shërbimet e policisë në dalje të shtetit të Pogradecit kanë kapur shtetasin im duke transportuar me mjeti tip Benz në drejtim të Tiranës tre shtetas të huaj, të cilët në bashkëpunim me shtetasin SB ju kishin premtuar kalimin e tyre drejt vendeve të BE-s kundrejt fitimit. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec për veprën penale ndihma për kalim të palishëm të kufive.